Përpara o kanë sugari, po tash nuk pe kqyrin ata. Cili po sillet pak ma mirë. A une personalisht, une një e kam me që ata janë, që atë s'më pëlqen, se tash sugari nuk mund ashti me i pas kushtet ma mirë se i madhe. Me zemër, po, se me zemër ja kisha do edhe qikës edhe djalit. Po, qika më ka liru për kësaj pune, edhe s'kam kurgja, aja plus halon animan. Unë u kisha thonë që mos bëni dallime në fëmi. Mirë, mirë. Me disponim? Mirë dukesh. Ashtu kështu. Nga puna vini? Pej Fushë Kosovës. Kosovës. Pyetjen sot për e kemi fëmija. A duhet të shkoj fëmija, domethënë djali i madh apo sugari me prind? Sipas teje. Përpara o kanë sugari, po tash nuk pe kqyrin ata. Cili po sillet pak ma mirë. A une personalisht, une një e kam me që ata jam, i martum ka fëmi. A ka qenë e mirë të kalumën nëse dikush sa me e ka zgjedh çdo herë sugarin? S'po di ça me thonë. U konë tej dikur, edhe qatë s'më pëlqen, se tash sugari nuk mund ashti me i pas kushtet ma mirë se i madhe. E kështu që s'bo me zgjedh. Po normal është, prini duhet pak të aj, pak të aj, nuk është me diçka, edhe qikë me konë. Besoj që s'ka tjetër. Nëse një fëmijë që rrin, kujdeset për prind, a duhet pasurin ma shumë me pas ai fëmijë që rrin me prind? Normal duhet. Normal duhet. Se qaj pe kqyr, pe kqyr tej n'vdekje, normal që duhet. A mendon te na pak janë si njëjtë shkojnë, pasurin kur ndajnë një po ndahet. Ndahen, ndahen njëjtë, qysh thujnë, se unë, unë këtë sene s'i kom provu, hala veç, qysh thujnë, normal ndahen njëjtë, edhe për vajzën ndahen, tash p'i dajnë. Të na fort ju, po kom ni në Shqipni e kështu i, edhe vajzës i jepin, po i ndajnë pasurinë. A keni ndajt ju vajzës, a keni pasurinë? Jo, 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 vajza, vajza nuk më ka thonë prej fillimit, veç vllav, le t'i kenë mirë tej dikon kushte, se ajo është në Francë, nuk ka nevojë. Jo që s'ka nevojë, po ka qef me ja lanë vllavit. Ajo është e martume, ka fëmin, jeton në Francë. E, kështu që një herë për një herë s'kam që më ju do kurgja. Po që do ta mundësia me pranu, do thonë ja kishë ndajt njëjtë, apo? Valla po, me zemër po, se me zemër ja kisha do edhe qikës edhe djalit. Po, qika më ka liru për kësaj pune, edhe s'kam kurgja, aja, aja plus halon animan. Sa mirë, lumtë ti që i ke. Faleminderit. Paç mirë gjatë. Inshallah kërkon Zoti s'e len. As pa qikë, as pa djalë. Po shyqyr Zotin i kam dhe të kështu. Të lidhën. Të lidhën. Sa mirë. Këtë fund, që e kështë thonë gjithë atyne prindeve që ma shumë anojnë ka sugart për me najtë me ta. Vallaj, unë u kisha thonë që mos bëni dallime në fëmi. Se ai edhe 100 vjet me i bo fëmija, e ki fëmija, o qashtu, si i madhi, si i vogli. Ai kur po lind i madhi, i pari fëmi, po thënë gëzimi ma i madhi, a o qashtu. E tashti, kur je puna me do, jo i vogli, a dhe nuk bën me i dallue. Unë s'i kisha dallu. Unë s'i kisha dallu edhe kisha premtu tanëve mos dallanin fëmi. Kalofshi mirë.